Me siguri se e keni përjetuar euforinë e arktimit në vetur pas një dite të lodhshme në punë, duke e lëshuar këngën e preferuar dhe duke performuar si kur të ishit në ndonjë festival muzikor. Por ndonë se nuk i keni ditur deri tani, faktikisht kjo është një gjë shumë e mirë për shëndetin tuaj. Muzika vetvetiu mund të arrisë numrin e antitrupave të cilët e forcojnë sistemin e imunitetit dhe e mbrojnë trupin nga bakteret. Dhe si pas ekspertve, këndimi dhe vëzitja mund të shpinë efekte të mira shëndetësore për shëndetin mendor. Por si ndikon këndimi dhe vëzitja në shëndetin mendor? E stimulon mendjen dhe i lehtëson simptomat e stresit dhe depresionit. Duke dëgjuar muzikë, vëzitësit e kanë mundësinë të zëvendësojnë mendimet negative me më shumë pozitivitet përmes ndihmës së përdorimit të ritmeve të muzikës. Muzika i prodhon hormone që ju bëjnë të ndiheni mirë, siç është oksitoksina. Dopamina e liruar kur këndoni e zvoglon nervozën që mund ta fitoni si pasojë një komunikacioni të ngarkuar. Këndimi liron më shumë tension në diafragmën tuaj sesa frymarrjet e thella. Këndimi ju ndihmon të përpunoni emocionet në një mënyrë të shëndetshme.